Kjo për sa i përket elementëve të marrëveshjes trilaterale. Industria ushtarake, pashë që u reflektuan këtu disa kritika që vijnë shpeshherë prej opozitës dhe përfitoj nga pyetjet tuaja që t'u përgjigjem përfaqësuesve të saj në mënyrë të drejtpërdrejtë, në fakt, dhe nuk më shokon fakti që aksionerë të Gërdecit mos kuptojnë se çfarë është shteti aksioner në industri. Nuk më shokon fare kjo. Përkundrazi, atë që dua t'ju them këtu është që kompania Kajo është një kompani holding shtetërore, 100% shtetërore, e cila nuk bën partneritete me individë, por bën partneritete institucionale bazuar në ato shtylla të përparësive të mbrojtjes dhe të politikës së mbrojtjes që ka shteti shqiptar. Për sa i përket kompanisë Elbit, ne kemi një marrëveshje ndërshtetërore me Izraelin, e sanksionuar, e nënshkruar, e cila parashikon një sërë kontratash dhe një sërë komponentësh armatimi. Fillojmë me sistemet dron dhe sistemet antidron dhe parashikohen në të ardhmen, po këto ende të pafinalizuara, po parashikohen si rrugë bashkëpunimi sistemet e artilerisë. Për sa i përket Elbitit, patjetër jemi informuar nga strukturat e Aleancës për sa i përket hetimeve që nuk lidhen me kompaninë në sensin e ushtrimit të aktivitetit të saj, por lidhen me individë të caktuar. Këta individë s'kanë pikë lidhje me Shqipërinë, s'kanë pikë lidhje me bashkëpunimin mes Izraelit dhe Shqipërisë. Dhe edhe një herë, shpeshherë dëgjoj përfaqësues të opozitës që të anatemojnë lart e poshtë kompanitë, të cilat në fakt janë lider në këtë hemisferën tonë për sa i përket fushës së mbrojtjes dhe shumë vende të NATO-s dhe Bashkimit Evropian vazhdojnë të bashkëpunojnë me to.